Shqipëria ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me Italinë për frenimin e valës së emigrantëve në shtetin fqinj. Lajmi u bë më dije gjatë një konference përshtypme mes kryeministrës së Italisë Giorgia Meloni dhe kryeministrit Edi Rama, një marrëveshje e cila sipas kryeministrës italiane pasqyron misin mes dy vendeve. Në bazë të marrëveshjes, Italia do të financojë dy qendra për të menaxhuar emigrantët pa legjë ndrimi. Këto struktura fillimisht do të presin jo më shumë se 3000 persona, që do qëndrojnë aty kohën e nevojshme për të shqyrtuar kërkesat për azil. Do të qarkullojnë në vit deri në 36000 persona, natyrisht që njëkohësisht, pasi kapaciteti maksimal i dy qendrave do të mbetet deri në 3000 vend strehime. Ne nuk do ta bënim këtë marrëveshje me asnjë vend tjetër apo shtet të BE-s me gjithë respektin, por ka një lidhje mes Shqipërisë e Italisë dhe shqiptarët italianët. Nuk besoj që do të jemi në gjendje që në vitet që do të vinë të paguajmë borxhin që kemi drejt Italisë, populli dhe institucioneve të Italisë për atë që kanë bërë për ne, nga dita që kemi arritur në këtë anë të bregut të detit për të gjetur mbështetje. Në këtë rast do të thotë për të ndihmuar dhe menaxhuar një situatë që është e vështirë për Italinë. E vërteta është që nga gjeografia është kthyer në mallkim. Shqipëria ka një histori të mikpritjes, është një vend ku mira italian kanë gjetur mbrojtje nga shqiptarët. Ndërsa Meloni deklaroi se në portin e Shëngjinit do të ngrihet qendra për pritjen e refugjatëve, që do të jetë në jurisdiksionin e Italisë, dhe një tjetër strukturë do të ngrihet në gjatër për akomodimin e tyre, derisa të shqyrtohen kërkesat për azil, ndërsa Shqipëria do të kontribuojë vetëm me sigurinë. Kjo qendër parashikohet që të jetë gati në pranverën e ardhshme. Gazelia e kuvendit i kryeministrit Sali Berisha tha se veprimet e Edi Ramës për të bllokuar komisionet hetimore tregojnë degradimin ekstrem të një regjimi, ndërsa rendit arsyese pse kreu i qeverisë nuk pranon ngritjen e komisioneve hetimore. Të dashur qytetarë dhe qytetare, kjo betejë është betejë me të keqen më të madhe të historisë sonë kombëtare pas Enver Hoxhës. Edi Rama bllokon komisionet hetimore parlamentarë, sepse e din që ata do të nxjerrin para shqiptarëve të gjithë vjedhjet, të gjithë plaçkitjet, të gjithë përvetësimet që ai ka bërë me sojën e tij. Marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për të strehuar në vendin tonë rreth 36000 refugjat, Berisha e komentoi duke thënë se Rama firmosi për të shpëtuar veten e tij. Firma e Edi Ramës në atë marrëveshje është e pavlefshme. Është e pavlefshme sepse Edi Rama është kryeministër në hetim ndërkombëtar dhe është i gatshëm të firmosë çdo gjë për të lehtësuar dhe shpëtuar menderen e tij nga i hetim ndërkombëtar i pashpresë. Kryetari i PTK-s Memlik Krasniqi ka folur pas takimit me emisarin në BE-s për dialog Miroslav Lajçak. Ai ka deklaruar se Lajçaki informoi që drafti i asociacionit është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Patëm një takim me emisarin Lajçak, ishte takimi informues lidhur me rrjedhjen e procesit të dialogut. Emisari shprehu qëndrimin e shteteve të BE-s që drafti i asociacionit që është i propozuar qeverisë është në përputhje me kushtetutën dhe nuk shkon për te vijave të kuqe, tha Krasniqi. I pari i PTK-s shtoi se nuk patën mundësi që ta shohin dhe ta konsultojnë tekstin integral të draftit për asociacionin. Takimet tona do të vazhdojnë, por shqetësimet tona vazhdojnë të jenë prezente për arsye se nuk jemi të njoftuar. Për detaje si shtohet një shprehje, drejtësi fshihet në detaje. Neve na duhet të shohim detajet e tekstit për të qenë të sigurt që një themelimi i asociacionit nuk do ta ndryshojë përkeq karakterin unitar të shtetit ton, tha Krasniqi. Ai shtoi se në këtë takim ka shprehur dhe qëndrimet e PTK-s lidhur me procesin e dialogut. Shpreha qëndrimet e PTK-s që ne besojmë që duhet të kemë vendosmëri më të madhe për të shkuar përpara në proces, por mbi të gjitha të ketë më shumë transparencë, sepse po flasim për një nga pjesët më kontroverse që kanë prekupuar skenën politike të Kosovës për vite me radhë, pra draftin asociacionit, tha Krasniqi.